Ditëve të fundit doli nga shtypi libri Meditim për artin tim i autorit Bekim Ramadani. Kjo vepër paraqet një anatomi të harmonishme vështrimesh muzikore, për vjetorësh të lavdishëm, për jetimesh të thella, kujtimesh të paharuara, intervistash domethënëse, reflektimesh evokuese, dedikuese dhe denoncuese, e të tjera çështje të rëndësishme që rezultojnë përmes logjikës arsyeshme dhe shprehjes kuptimore e stilistike. E shkruar jo vetëm nga pikpamja muzikologjike, historike, pedagogjike, estetike dhe publicistike, por edhe nga këndvështrimi i dashuris patetike ndaj muzikës si kategori universale. Nga lexuesit e dorëshkrimit është vlerësuar si kolash tematik ku trajtohen fenomene të ndryshme artistike, si mozaik shkrimesh, si polifoni zërash, si tekst laraman, që nuk të krijon monotoni dhe që mund të lexohet në një frym, si produkt intelektual që shënon suksesin e radhës të autorit Bekim Ramadani. Duke marrë parasysh vlerën shkencore, artistike, publicistike dhe estetike të artikujve, eseve dhe shkrimeve që hasen në këtë libër, pastaj punën kërkimore dhe mjaft cilësore të autorit Bekim Ramadani, si dhe përkushtimin e jashtëzakonshëm në përpilime recensionit nga ana e profesor Buharaz, mund të pohojmë se libri Meditim për artin tim është botimi rëndësishëm dhe me interes të përgjithshëm për kulturën muzikore, libër që duhet të zërë vendin e merituar, jo vetëm në për bibliotekat e ndryshme të shoqërisë shqiptare, por edhe në tërsinë e përshtypjeve të kulturës dhe vetdijes universale.